Vendimi që Sali Berisha të ndjek seancat plenare si deputeti i kuvendit nuk u mor sot. Në gjykatën e posaçme, gjyqtarja Irena Gjoka shtyu seancën për në datën 8 shkurt për shkak se ky ankimim ishte firmosur nga vajza e ish kryeministrit Argita Berisha dhe jo vet nga ai. Mbrojtësit i thot se gjykata po bën truke ligjore për të djegur mandatin Sali Berishës. E gjithë shtyrja e seancës është për të vënuar, siç caktohet edhe data mas 10 ditësh, është për të vënuar gjykimin e kësaj kërkese, sepse i vetmi qëllim i kësaj gjykate dhe atyre edhe politikës që fshihet mbas saj është djegja e mandatit të deputetit zotit Berisha. Ajo është shtyrë për datën 8 shkurt, të shikojmë se marifet tjetër do të nxjerrë gjykata. Sot ishte një qëndrim jo me 2 standarde, po i 7 fisht. Të njëjtin mendim avokati ish kryeministrit e ka mbajtur edhe ditë më parë kur më 25 janar Sali Berisha u izolua në shtëpi edhe me vendim të apelit të posaçëm. Ai ka paralajmëruar rekurs të vendimit të kësaj mase sigurie në gjykatën e lartë. Ndërsa për herë të parë në 23 janar Berisha u përball me oficerët e byros kombëtare të hetimit dhe prokurorëve që po e hetojnë, Arben Kraja dhe Enkeleda Millonaj. Ata dyshojnë se Berisha ka kryer korrupsion pasiv duke favorizuar dhëndrin e tij në procedurat e privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani, përmes nxjerrjes së akteve nënligjore përgjatë mandatit të parë të qeverisjes së tij.